Ne ku jemi në studio në emisionit të mëngjesit Ditë e Re dhe si që njoftuam më herët, do të jemi së bashku me mysafirin e mëngjesit, ku do të flasim për temat më aktuale, pa dyshim që një ndër ato temat e cila është kryefjale, këtyre ditëve është kthimi i pronës kriporës në pronësi të shtetit. Unë kam kënaqësi që këtë mëngjes me mua në studio të kemi doktor Ilir Çapunin. Përshëndetje. Mirë mëngjes, përshëndetje gjithë shikuesve të TV Teutis. Nga radhat e forcës së Re Demokratike, por një herit mund të themi edhe një mikimir i të gjithë qytetarëve, por pa dyshim edhe një analistë për çështjet të cilat gjithmonë janë aktuale në vendin tonë. Sepse gjithmonë mendimet e personave të cilat le të themi janë të kyçur në çështjet, janë gjithmonë të mirëseardhura. Këtu sot jam si babai i tri gocave, të cilët admirin e vetë e shohin në Ulqin, të cilët i kam sjellë nga Amerika këtu për të bërë një të ardhme më të mirë, dhe kështu që kështu e shoh edhe veten kur jep ndonjë mendim. Tani unë e thash edhe në prezantim që është një ndër temat ndoshta që po flitet në çdo shtëpi, në çdo qoshe, në çdo vend se kriporja u kthye si pron e shtetit. Por në fakt, çfarë mund të themi? Si shihet tashmë ardhmja e kriporës, më qenë se u kthye pronë e shtetit? A është kjo një zgjidhje përfundimtare? Apo pritet ndoshta në vazhdim që të kemi edhe betejë legale për pronësinë e kësaj toke? Betejat për kriporën do të janë të shumë fishta dhe nuk ndalen me këtë. Kjo është vetëm njëra nga betejat cila është fituar dhe është një lajm i jashtëzakonisht i mirë për Ulqinin dhe për Malin e Zi, po në veçanti për ne ulqinakët. Atëherë që t'i kthehemi një çik mbrapa kësaj të bëjmë një rikonstruktim të situatës siç ka qenë. Do të thotë kriporja ka qenë një ndërmarrje cilën e ka themeluar, po flas pas luftës dytë botërore, e ka menaxhuar dhe ka themeluar Komuna e Ulqinit, në atë kohë ka qenë quajtur ndërmarrje shoqërore. Komuna e Ulqinit me vetë kontribut dhe me taksat e qytetarëve të Ulqinit ka bërë shtrirjen e kryporës, zgjerimin e saj me bazene të reja, duke marrë tokat nga shtojakët dhe nga ulqinakët tanë dhe duke i paguar ata. Pra, ulqinakët e kanë gjithon asaj paguar dhe kanë ngritur kryporën për qenë ajo çka është sot. Çka ka qenë dikur, një kompani fitimprurëse që ka mbajtur ekonominë dhe ka mbajtur ekonominë e qytetit të gjallë. Në vitet e 90-ta, kjo krypore ka kaluar me një verdikt në atë kohën e centralizimit të qeverisë, i ka kaluar me menaxhim qeverisë, qeveria me fondet e veta, fondin privatizim, fondin për shëndetësi e tjetër, e ka marrë në menaxhim dhe nga aty, falë edhe sankcioneve dhe shumë faktorëve tjerë, fillon, si thonë asaj, zbehja e kryporës dhe shkatrimi i saj, po në veçantish shkatrimi i saj ka qenë më i akcentuar në vitin, pas vitit 2000-2002, dhe atëherë fillon e privatizimi nëse mbani mend me voucher, në atë kohë një, do thot, fond privatizimit, i ashet fondi tjetër privatizimit që quhet Eurofond, kryporën e Ulqinit tërkte ndërmarrje për 800.000 euro. Dhe pastaj këta doan ta shesin në treg për 250 milion euro, kështu vlerësojnë këta. Falë asaj kryporës dhe ambicieve të cilët i kanë pas lakmitarët e tokës ndërtimore, është ndërtuar edhe kjo ura që hapet edhe mbyllet, sepse kanë planifikuar që atje të jetë një tokë ndërtimore e madhe. Kurse Unioni Evropian dhe të gjithë të tjerët kanë tentuar që të na udhëzojnë drejt asaj që kjo të jetë një park i natyrës, si që është për shembul kryporja në Kurfuz, po të jetë funksionale ama, të jetë një kryporja që prodhon dhe që e mban ekosistemin dhe gjallërinë e mban të, si thonë asaj, në nivel të gjallë, duke menaxhuar, duke pumpuar ujë dhe duke prodhuar kryp në sasi të cilët janë të nevojshme për të mbajtur ekosistemin të gjallë. Kjo është tani zonë mbrojtur, zonë parki natyrës, por nuk ka filluar ende menaxhimi i plotë i saj nga ana e komunës. Atë komuna ka obligim mbas vendimit për mbrojtjen, mbas plan programit, të thotë për të sjellë planin e menaxhimit dhe për ta funksionalizuar këtë park të natyrës. Tani pjesa pronësore ka qenë gjithmonë pjesë pikpyetje dhe tani po jepet zgjidhja e pjesës pronësore. Tani pretendimet që ti kanë pasur nga aspekti i pronës ose dyshimet që kanë ekzistuar nga aspekti i pronës, a është pronë shtetërore apo jo, që edhe ne i kemi pasur kur kemi miratuar këtë vendim si Komunë e Ulqinit, më nuk ekziston tani është tokë shtetërore. Qeveria do marrë gjithë pasojat nëse dikush e çon në gjyq deri në Strasbourg, ai do i marr pasojat e veta për ta shlyer nëse kanë ndonjë detyrim ndaj palëve të treta, që dishte shumë habi, por nëse edhe kjo mund të bëj vaki.
Kurse tani kam betur, si thon asaj, për ta revitalizuar Kryporen, për fjelur fonde, për të hapu një park, base edhe një qindër shkencore të vogël, për ornitologi, për seismologi, etj. Një plan që e kemi diskutuar për para koronës edhe me partneret nga shteti turk, sepse ata i kanë bërë disa modelet të tila në, për shumë për të bërë qindra shkencore, me planetarium, me teleskop, me që është zone e pa, si thonë asaj, e pa prekur edhe nga aspekti i ndotjes optike, etj. Dhe për të ardhur gjithë fëmijët nga Evropa dhe nga Malizi për ekskurzion, etj. Për të parë aty që është fuqia erës, si funksionon termeti me demonstrimet të ndryshme. Kjo është një mundësi, parku ornitologjik për shembull për t'i parë gjitha zogjet, për t'i parë gjitha zvarranikët që ekzistojnë etj. Pra, do të mund bëhet një gjë shumë e mirëfillt dhe normalisht për të prodhuar kripa. Modeli i tillë është në park, ai quhet Park Edukativo Natyror në Korfuz, që i bie do thotë ca milje, ca 10 milje në jug të qytetit të Ulqinit, në ishullin grek Korfuz. Atje e kanë pasur do thotë një kripore të madhe, por pak më vogël se kjo jona, edhe kanë bërë Park Edukativo Natyror, dhe aty vinë fëmijët nga pothuajse tërë Evropa, nga Britania e Madhe, nga Gjermania për ta parë, do thotë, edhe qallësat, por ta parë edhe se si funksionon kristalografia etj. Tani e kemi kriporen e Ulqinit nga korriku i vitit 2019, ku është shpallur Parki i Natyrës. Komuna Ulqinit në atë kohë ka bërë një hapin më të madh, hapin më të madh që ka mundur për ta bërë dhe që ka nisur për ta demontuar këtë sistemin e këtij status quo, se në një status quo normalisht që natyra gjithmonë do zbehet dhe natyra do vuajë status quo dhe zvarritjen e vendimeve të mëdha. Në atë kohë kemi miratuar vendimin për mbrojtjen, për shpalljen e parkut të natyrës Kryporja Ulqinit. Në firmosjen e këtij dokumenti, siç e shihni në fotografi, kanë qenë dhe ambasadorja Alison Kemp e Britanisë së Madhe, ambasadori aktual i Gjermanisë, Republikës Gjermane, bashku me ministrin, ndihmës ministren për çështjet e ekologjisë, në atë kohë deputetin dhe nënkryetarin e parlamentit Gencin Mabegu dhe kryetarin e atëhershëm të komunës së Ulqinit. Pra në atë kohë është bërë firmosja e këtij dokumenti madhor. Ky ka qenë dokument shumë madhor për komunën e Ulqinit dhe tani kam mbetur te komuna e Ulqinit për të sjellë planin e menaxhimit. Në bisedimet që i kam pasur në ditët e fundit para 5 ditësh me ambasadorin gjerman, kemi biseduar për detajet se si do shkojë kjo plani i menaxhimit në vitet e ardhshme. Do thotë Gjermania i tregon interes të jashtëzakonshëm për këtë zonë dhe ata planifikojnë për të ardhur do thotë një ekspert cili do të tregojë tamam se si duhet të sjellë të çfarë hapur do të marrim për menaxhimin e plot të këtij parku të natyrës, që neve deri më tani nuk kemi pasur një know-how ose një njohuri ose detyri të mjaftueshme për ta menaxhuar deri në fund ose për ta sjellë në jetë planin ose vendimin cilin ne kemi firmosur 2 vjet më parë. Pas 2 viteve vjen vendimi që prona të kthehet shtetit. Le të themi shtetit Malizi. Ky e thashë një herë, po ky është lajm i mirë, ky është lajm i mirë, për mua është gjysma lajmi i mirë. Për mua është gjysma lajmi i mirë sepse lajmi i mirë do të ishte kur tërë kjo sipërfaqe dhe drejtësia do vihet në fund në vend në momentin kur kjo tokë t'i kthehet Ulqinit, komunës së Ulqinit. Sepse komuna që mund t'i kthehet komunës së Ulqinit. Nuk ka pengesa ligjore. Ja, pra ku janë, unë po i tregoj edhe këtu i kam disa dokumente. Ky është dokumenti me cilën komuna Ulqinit i merr tokat nga pronarët, këta në marrëveshjet me cilët i paguan, do thotë qytetarët i bën komuna Ulqinit, nuk i bën qeveria. Dhe tani qeveria kur e ka marrë me vete, na kthej edhe mbrapa, ta bëjnë deri në fund, ta kthej komunës së Ulqinit, por në ndërkohë edhe të ndërtojmë kapacitetet për ta menaxhuar me këtë park natyrës. Nuk ka probleme edhe për të mbetur tokë qeverisë, por drejtësia kërkon drejtësi. Drejtësia kërkon pak veprimtari, edhe më duket se Ulqini dhe Kryporës janë bërë shumë të padrejta në spaku në 20 vjetet të fundit. Kështu që e shoh të drejtë që nëse mbase edhe komuna Ulqinit nuk ka treguar një agilitet ose një vullnetmirësi për ta menaxhuar Kryporen ashtu siç është dashur, por as qeveria me tërë kapacitetet e veta nuk ka gjetur ende hajdutet e bagerit, nuk ka gjetur ende hajdutet e makinës paketimit,
e skrapit që po bëhet atje etj. Pra nuk ka ajo ka treguar që nuk ka qenë aftë për ta menaxhuar kruporen, bile me tërë mekanizmet e veta të mëdha që i ka. Pra ajo po kalbet, ajo po shkrihet, do thotë natyra po bën veten, po në moment siç e thash më parë, në momentin që neve nuk e menaxhojmë sepse kjo është një ekosistem i cili mirëmbahet në mënyrë artificiale duke pumpuar dhe duke sjell ujë dhe duke menaxhuar nivelet e ujit. Në momentet që neve nuk jemi dhe nuk e bëm këtë punë, normalisht që natyra dhe biodiversiteti shkon të poshtë. Si duhet ndoshta apo çfarë duhet të veprohet? Tani duhet me do thotë duhet bërë ky plani dhe buxhetimi i mjetëve për ta vënë në funksion bazenet, për t'i rregulluar dhe për t'i arënuar aty ku janë prishur. Për të filluar prodhimin e kripës. Kur dëgjojmë që u kthye prona kripores, tani të gjithë në atë shpresën e vet, ndoshta mendojnë, ok, do të bëhet diçka më mirë nga ana punësimit, nga ana funksionimit. Po duhet. Por kjo duhet bërë. Duhet edhe kohë. Kjo duhet bërë sepse deri më tani punëtorët janë në rrugë, i kanë qitur në rrugë, punëtorët janë pa rroga dhe pa pensione, do të thotë statusi i, do të thotë edhe një herë, kjo është edhe njëra nga padrejtitë që është bërë qytetarëve dhe punonjësve të kësaj. E thash më parë, kriporja e ulqinit ka qenë motori ekonomik i së cilës familje. Nëse ke pas punonjësin ose ke pas antarin e familjes ose ke qenë djali punësuar në kripore, ke qenë djali me perspektivë edhe për fejes. Për ndryshe ke qenë një çik, si thon, të ta marrin pak me humor. Kurse tani edhe punëtorët kanë statusin e vetë të parregulluar, që mos lasin për gjëra të tjera, rrogat e mbrapa aty aty. Kështu që nuk pritet ajo që do ndodh tani një magji e madhe, që do rregullohet çdo gjë brenda ditës, as brenda natës, por tani do të filluar, do thotë për të vjelur fonde, për të rimëkëmbur infrastrukturën, për të filluar prodhimi minimal, për të parë atë ndërtojmë një qendër shkencore, një qendër, do thotë rekreative, edukative për fëmijët etj. Këto janë çështje që tani duhet t'i bëjmë të hapim diskutimet brenda nesh si qytet së bashku me partnerët e huaj. A mund të themi thojza që do të jetë edhe një luftë që Komuna Ulqini të marrë në menaxhim? Komuna Ulqini është zonë luftarake që më sheku, kështu që gjithmonë po do të jetë një luftë që do jo luftë me ashtu, po luftat sot bëhen me letra, luftat bëhen me laps, do jetë një betejë edhe juridike, edhe betejë kadrovike sepse duhet, si thonë sa të përgjetur kuadrat më të mirë për ta bërë këtë punë. Do neve nuk kemi shumë biolog edhe shumë njohës të mirë të kësaj tipologjie, do thotë, ekosistemeve, por do thotë nuk kemi nevojë në këtë treg të punës dhe në këtë botë kaq globale që është bërë tani, nuk kemi nevojë për qarë, por të, si thonë sa ta shohim ardhmërinë me kurajë, pa u zbrapsur brapa. Keni qenë në krye të kuvendit komunal? Po. Edhe le të themi e njihni mirë, edhe e dini mirë se si shkojnë i gjithë mbarvajtja punës. Aktualisht si e shihni procesin e punës në kuvendin komunal, por edhe duke u nisur nga vendimet të rëndësishme që po merren, e të cilat padyshim që kuvendi komunal ka një peshë të madhe për më pas edhe për të vendosur edhe për gjërat të tjera. Pikërisht edhe për këto çështje. Atëherë, kuvendi i komunës së Ulqinit është në një gjendje në cilën është bërë peng i ambicieve politike, për fat të keq që ne kemi ditur më parë që do të jetë kështu. Është në sesion, por mbledhjet nuk mbahen. Mbledhjet shtyhen ditë pas dite, mesë mesë. Niveli ose pozita e këshilltarit normalisht është në përkëmbur, sepse kur lemrohet, pa bërë ndonjë marrëveshje paraprake, pa pas një konsensus se kur do mblidhemi dhe kur do vazhdojmë dhe se si do punojmë, do të kjo është vetëm një lloj totalitarizmi që kemi pasur në kohrat e komunizmit, prandaj unë jo me pa qëllim i quaj prezidium të kuvendit, i quaj të thotë leadershipin e kuvendit. Topat do të hidhen herë një njëre, herë të tjetra, por ajo çka do të thotë kuvendi zakonisht është transmisioni i vullnetit politik në qytet. Nga populli dhe votuesi deri te ekzekutivi. Dhe nuk ka se si të punoj kuvendi më mirë nëse në të dy anët të thotë të kësaj të ti transmisionit kemi jo kompetencë. Kryetari i komunës nuk ka asë njëherë në kuvend, që është shumë interesante, sepse pikat nuk janë pikat që i ka propozuar populli aty, ose që i kanë propozuar shqiptarët përveç njërës. Do të janë pikat që i ka propozuar vetë ekzekutivi dhe nuk vjen për t'i mbrojtur.
nuk tregojnë që kanë dokumentacionin, do thotë dokumentacioni nuk është i adekuat dhe i plot. Nuk ka përveç dokumentacionit edhe sekretarët nuk tregojnë vullnet mirë ose nuk dinë për të mbrojtur pikët. Dhe kështu që në sesionin në mbledhjen në vazhdimin e kësaj mbledhje maratonike që është hapur me 3 qershor dhe nuk ka mbaruar ende dhe jemi ende te pika 18-19 nëse nuk gabojmë, kemi pasur rastin që si thonë asaj, kemi shtyr pikat, fillo pika parë dhe shtyr për fund, fillo pika dytë shtyr për fund, pika tretë shtyr për fund, secila kishte nga një mangësi. Ka një mangësi që në një trupunus nuk ka marrë vendim, mungon ky dokument, mungon ky propozues, mungon prezenca aktive, mungon prezenca aktive dhe kjo normalisht është pa serioze. Po kjo ka qenë arsye që neve edhe kemi dalë atëherë nga pushteti sepse kemi parë që ka tërkon tensione të cilët neve nuk kemi nevojë për të qenë edhe për të duruar këto tensionet mes bllokeve. Le ta bëjnë ata vetë shumicën nëse din ta bëjnë, le ta menaxhojnë ata vetë qytetin nëse din ta bëjnë. Kjo tregon padituri elementare. Ulqini meriton më mirë, meriton një udhëheqje më stabile, më të drejtë, më si thonë asaj të përgjegjshme ndaj këshilltarit, ndaj secilit organ po edhe ndaj qytetarit. Tani kemi zvarritje të çështjeve si nga këshilltarët e opozitës, ashtu dhe nga këshilltarët e pozitës. Nga opozitës kemi zvarritje, neve jemi aty. Unë themi që nuk gjehet ndoshta ajo gjuha përbashkët, është normale në një kuvend. Por nëse dalim nga ana tjetër kemi çështje jetësore për Ulqinin, siç është edhe kriporja e Ulqinit, edhe nga ana tjetër shohim një kuvend i cili nuk funksionon as për gjërat më të thjeshta se sa është kriporja e Ulqinit, sa duhet jemi optimistë që të presim që çështja e kriporës të zgjidhet. Nëse shohim që për gjëra edhe më të thjeshta ne. E mira e kësaj pune është që tani sa i përket komunës së Ulqinit varet vetëm kjo pjesa e menaxhimit, që ne duhet të sjellim planin e menaxhimit edhe për të themeluar një kompani e cila duhet për ta menaxhuar kripore. Kjo është ajo që neve të faktikisht ekzekutivi nuk po bën sepse ka mbetur është i pasigurt me buxhetet e tjetër. Një pasiguri e madhe që ka ekzistuar për menaxhimin e kryporës, ka qenë një kërcenim i hapur, i cili na është bërë në neve si pjesëtar të komunës në një konferencë që bëhet e shkati e përvitshme për kryporën në Podgoricë, dhe i cili në mënyrë të hapur, do thotë përfaqësuesi i Eurofondit, kanë thënë që në momentin që ju njërë do firmosni këtë dokument që e pam, do ju kërsas, bile me këtë fjalor, do ju kërsas padia për 250 milion, që ka qenë një kërcënim, dhe pastaj në momentin që ju do futeni brenda, prap do ju kërsas padije për 250 milion. Tani, ku çështja e pronësisë është e sqaruar, dhe thot neve kemi një breng shumë të madhe, që mos t'i bëjmë dëm komunës së Ulqinit, kemi një breng më të madhe të hequr, edhe nuk e kemi me këtë breng, dhe tani mund të filloj procesi menaxhimit të sjelljes së planit të menaxhimit të komunës të kryporës, dhe hapje se ndërmarjes publike për të bërë këtë punë. Vjelja fondeve, projekteve, mirimi drejtorit e tjetër, pra si që duhet, së bashku me partnerët e huaj, kuptohet sepse këto kërkohen edhe disa fonde. Ajo që me brëngos mua, nga aspekti kapaciteteve të komunës Ulqinit, është që kemi pasur një nevoj, kemi një nevoj akute që të qendrës ditore Sirena, e cila për të marrë lejen i duan ca metra katror më shumë se që ka, dhe normalisht në objektin i cili është, atë e është tërë pronë e komunës, po është në menaxhimin e qendrës për kulturë. Dhe duhet, si thonë asaj, kjo marrëveshje gentlemanësh, mes dy subjekteve tona, që së themelu si jemi neve, për t'je kaluar me menaxhim tjetërës. Edhe komuna e Ulqinit, dhe as kuvendi komunës e Ulqinit, nuk din për t'i dhenë zgjidhje një gjë e kaq të thjeshtë sa kjo. E thjeshtë, por thelpsore. Shumë e thjeshtë, por thelpsore, edhe kjo pikë shtyhet përfund. Po në anën tjetër, një person privat aty afër, do thotë ka hapur terracën e vet etj. Në tokën e komunës, nuk e dim se si etj. I ka bërë gjitha letrat. Pse ndodh kjo punë? Do thotë kjo është ajo që ju theni që thoni që nuk ka vend për optimizëm. Unë them që ka. Në thotë pesimizmi është kjo e kaluara dhe zeza mund të jetë për të kaluarën, optimizmi gjithmonë ka, sepse do të sjellë energji të reja dhe prurje të reja dhe mendësi të re dhe drejtësi të re. Këtë don populli.
dhe këtë e donë normalisht se cili njeri e ka në pjesën e natyrës e vetë për të kërkuar pak gjenën e drejtë, jo gjenë e shtrembur. Prandaj, zgjedhjet do vinë, do matemi se kush është kush, se kujt do ja besoj populli menaxhimin e komunës së Ulqinit e tjerë. Tani, nuk dua të zgjatëm shumë këtë mëngjes me tema të ndryshme, por dua edhe diçka të fundit ndoshta. Është punuar për vite, është munduar me vite të tëra që edhe kriporja të kthehet, të vuhet në funksion, si që është nga ana tjetër edhe pronat e Valdanosit. Pa. Edhe në një kohë shumë të shkurtër gjehet zgjidhje në këtë moment. Pse, ndoshta më herët ka qenë vullneti politik apo është diçka? Po, është e qartë, është e qartë që merita më e madhe, do të thotë merita më e madhe si thonë sa i qeverisë momentshme është që është demontuar ose nuk është më ajo shumica, pa vullnetshme, e cila i ka shtyr gjërat mos i sigur që po shtyn në komunën e Ulqinit, përfund e ledhe prit edhe pak, prit edhe pak. Kjo pritja për shembull për kthimin e komunës e tokave të krypores për çështje për zgjidhjen e çështjes pronësore 11 vjet. Po. Do 11 vjet do nuk pas ka pasur shteti Malizi ekspert për të sqaruar çështjet pronësore me marrëveshje të tilla se kujt është edhe kujt i takon. E para. Pra nuk ka qenë vullneti politik. Në rastin tjetër të Valdanosit ka qenë po njëjta gjë. Do thot, është pritur do thot momentin nga 2006-2007 kur i kanë filluar proceset për kthimin, pastaj është sjell një ligj special për ta mos lejuar kthimin e Valdanosit, pastaj me tendenca për ta mbyllur etj etj kanë filluar edhe si thonë sa me protesta kemi filluar etj për hapjen e rrugëve, hapjen e portës etj etj. Mbrojtjen me letra, mbrojtjen me ligj, me dy ligje, të thotë shikoni, ka mundësi që duket pak e habitshme, po janë dy amendamente të mëdha, do thotë ose ndryshime të esenciale në ligjin për mbrojtjen dhe për rregullimin hapësinor, edhe në planin hapësinor të komunës për komunën e Ulqinit, cilët e kanë mbrojtur edhe kryporen nga drejtimi, që është fal propozimit të Gencin e Manvegut dhe shumicës së atëhershme, dhe që e kanë bërë numrat, se ka qenë me blef, dhe po njëjta gjë që ka qenë edhe me çështjen e Valdanosit, që ajo të mbetë zonë e gjelbër pa ndërtuar, pa për të hequr ambicjet e kompanive fantom, e kompanive lakmiqare, siç kanë qenë ato të Kubus Lux etj. Ose ndryrimin e pronës së një kështiqje të mbani mend kur kanë dashur, do të kjo është para dy vitesh, kanë dashur për të ndryruar pjesën e Valdanosit më të bukur, ato ku janë ato vila, shkëmbimin e ullinjve, ullishtës Valdanosit me tokat dhe pyjet në bogëtisë të një kshiqit. Edhe kjo, si thonë asaj, do kishte kaluar, mos ta kishim zënë neve atje në kuvend. Normalisht këta janë pronat jashtëzakonisht e vlefshme, edhe ne tani duhet të tregohemi të mençur për t'i ruajtur dhe për ta ruajtur këtë, para se gjithas për t'i ruajtur, Ulqini ka hapësirë të mjaftueshme për t'u zhvilluar dhe për t'u zgjeruar dhe për të mbajtur ekonominë e gjallë. Le t'ja lëmë edhe nipave së nipave një çik, sidomos pjesën e Valdanosit, sidomos pjesën e Kryporës, që të mbesin të mbrojtëra, mbesin zona si Ligatina ose si zona të parqeve të ekskluzive të natyrës, sepse gjitha predispozitat janë për ta bërë një gjë të tillë. Në fund, jo si prind, por si politikan, cila do të ishte kërkesa e kolegëve tuaj në komunën e Ulqinit në lidhje me çështjen e Kryporës? Lidhje me çështjen e Kryporës, atëherë të ulemi të bisedojmë. Të ulim të bisedojmë duke hequr gjitha këto interesat që cilët i kemi, interesi si prindë e thatë bukur, të thotë interesi të zhvishim nga pekti politikanëve, të mos bëjmë për politikanë, të ulim të bisedojmë si prindër. Edhe çka do dëshiromi që si prindër neve të shohim edhe në Valdanos, edhe në Krypore. Edhe të vendosim ashtu, si bilet i marrin fëmijët me vete edhe bilet i pyesim edhe ata një çik. Çka do dëshironi në fëmijët tanë për të parë në Valdanos edhe në Krypore. Nuk e besoj që do thonë që duam këtu edhe një ekstra hotel, nuk e besoj që do thonë që duam këtu një ekstra ngrehin ose diçka tjetër. Ata normalisht i din pasionet e fëmijëve, ata kërkojnë diçka të natyrshme, një park për edukativo, kulturore, natyrore etj etj. Pra ata bën këtë punë. Pra ti çveshin pektat e politikanëve të vendosin si prindër. Faleminderit për kohën. Faleminderit juve. Edhe besoj se do të jemi hap pas hapi për të parë se si do të rrjedhin gjërat. Besoj se kemi hapur disa gjëra që të dim se çfarë pas kësaj edhe se cilat janë hapa që duhet të merren vazhdim. Faleminderit, unë jam i lumtur që provova për të shpjeguar sa më nëse mund të në mënyrë sa më të thjeshtë qytetarëve se për çka bëhet fjalë. Faleminderit. Faleminderit.
Ishin së bashku me doktor Ilir Çapuni në studio, ku folëm edhe për kthimin e Kriporës si pronto shtetit, por edhe për çështjet aktuale në komunën e Ulqinit.